Pika më e re e brendit Timberland tashmë është hapur edhe tek rruga B në kryeqytet. Megjithëse në këtë pikë gjithçka është më e veçantë se në pikat e tjera. Kjo është pika e tretë me konceptin më të ri të dyqanit Timberland. Ky koncept jo thash që ka të bëj gjithçka me natyrën, por që kanë dashur që për klientët të jenë çdo artikull të ketë vizualitet më të madh, edhe klientat të kenë afërsi dhe të kenë mundësi të shohin artikujt më të qartë dhe të preken në mënyrë që bëjnë zgjedhjen e duhur. Brendi Timberland është i pranishëm në Kosovë që nga viti 2010, përderisa ka edhe dy pikat e tjera në Albi Mall dhe Galeria Shopping Mall në Prizren.